At her në takimin që Komisioni për Politikë të Jashtme dhe Diaspor po ati me ambasadorin Ungarisë në Kosovë, kemi diskutuar për raporte që Kosova i ka me Hungarin, por me tekst të veçantë për atë që Hungaria tashmë e ka kryesimin e presidencës së Bashkimit Evropian, dhe sigurisht që brenda kësaj periudhe kohore sa ata e mbajnë kryesimin e presidencës, synimi është që ne si Kosovë të shtymë për para çështje që konsiderojmë që janë me interes të shtyhen përgjatë kësaj periudhe kohore. Sigurisht kemi diskutuar edhe për çështjen e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës dhe qëndrimet që deputetët që janë antarë të Këshillit të Evropës nga Hungaria kanë mbajtur në këtë proces, dhe ideja është të gjendet një gjuhë përbashkët me ta dhe t'i bëjmë ata ta kuptojnë se sa e rëndësishme është që të votohet për ro antarësimit të Kosovës, sepse këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me një çështje që ka të bëjë specifikisht me Kosovën, por është shumë e rëndësishme që Kosova të bëhet antare e Këshillit të Evropës edhe për faktin që kjo ndikon shumë edhe në rritjen e stabilitetit në vendet e Ballkanit perëndimor dhe më pas edhe në vetë Bashkimin Evropian. Ne tash së fundmi si deputet përfaqësues të Komisionit për Politikë të Jashtme dhe aty për mbrojtje dhe siguri kemi marrë pjesë në konferencën ndërparlamentare të rregull që organizohet nga Bashkimi Evropian, ku diskutohen çështje të politikës së jashtme të përbashkët dhe politikave për mbrojtje dhe siguri. Ne kemi marrë pjesë aty dhe kemi prezentuar qëndrimet tona sa i përket kësaj çështje, ndërkohë që na vjen mirë që kjo ka qenë mbështetur prej vendeve që kanë qenë antare në konferencë, ndërkohë që të mbështetur edhe po ashtu prej përfaqësuesve të Hungarisë, që do të thotë që Kosova ka avancuar në këtë çështje dhe ka bërë të mundur që deputetët përfaqësues vendeve të ndryshme të Bashkimit Evropian ta kuptojnë më mirë pozicionin tonë dhe rëndësinë e pjesëmarrjes në këtë lloj konferencash, ngritjes së këtyre temave, por edhe të njëjtën kohë shtyrjes përpara të agjendës tonë politike që tashmë ne e kemi. Po ashtu, ne synojmë që të rrisim bashkëpunimin e më tutjeshëm me Hungarinë edhe në nivelin ndërparlamentar, prandaj kemi dërguar një ftesë tek homologu im në Budapest dhe presim që Komisioni për Politikë të Jashtme i Hungarisë të vizitoj Kosovën deri në fund të këtij viti, në mënyrë që të intensifikojmë raportet ndërparlamentare, për dhe të njëjtën kohë ndërtojmë një bashkëpunim më të mirëfillt, në mënyrë që deputetët mund të shohin nga afër se sa e rëndësishme është që Kosova të ndihmohet për të ecur përpara në agjendën e saj evropiane.